Rikthimi në baballoçtë dhe çanit e bën që të ndihet më mirë. Pas përjetimeve të javës së fundit në Serbi, ritakimi me mbesat për Abas Beqiraj është ndër momentet më emocionuese në jetën e tij. Ky fundi që u arrestua 30 më parë në Subotica u lirua të mërkurën. Beqiraj ka treguar për të shtatë momentin kur u ndalua nga autoritetet serbe. Tha këqyrë thasë t'i lethën këtu, baballoqit, sa i një që ke. Kërë këqy i lethën aty ishë në konë 146, që ki grupi ju, tha, kërë kara, tha, natë të Serbisë, për thamë këshën panjall, tha, ju i kini gjujtë për të bloqit, ku një në konë në sejtës, i kini pasë. A i bërit e ditur se nga Subotica është dërguar në Beograd, aty ku i është caktuar një avokate që do të ambronte në gjykimin që e kishte të nesërmen. 20 herë ku më ka lëzu akuza, bandit më ka përmend emri. Bandit. Që ato a përmend shështë atë tjerë, nuk i ku mund të mi di që se bandit i theshen kë si o konë luft, ku ka bombardu nata, këta këjtë që se shkaj në konë për rrethat kësi i kanë pasë. Këta i kanë gjujtë. Por a ishte Beqira i ushtar i UQK-s? Kërë njësë lufta që të e më konë, unë e një mu u kom sa kom mujtë, edhe ushtu, a veshë në kom konë. Me të dalër para gjyqit serb, Deçanasi të regon se qëfar ju tha nga avokatja. Ti me momentit kërë desh për që të mujtë, me është dukë, thë për njerë thë kumë, këse edhe thë më së më dukë tjetër, sa ma parëm, më ka marri me letë e më ka qitë të dera. Ka më nëmë me taks, me hekë për aty të s'ka mujtë. Ka thonë delë në tjetën kra. E laga mu për që të mujtë, sa më shpejtë. Mirë po, si e kështë përjetuar familja ti këtë situatë për të shtatë ka rëfyër bashkëshortja e Abazit, Zejnije Beqiraj. E këmë thi edhe njëherë me djallë. Abaz gjyshia tha këmë gjenin shumë keqë. Atër ju ka nalë telefoni, s'ka folë. Për dy ditë, unë atër vishë e mjetë të i pajtu të minë. Tutja Abas Beqiraj ka një thirrje për gjithë bashkëfshatarët e tij, për të cilët Serbia ka një listë me 146 emra. Unë u bëj apel për Serbinë, mos e bëj më shku.